dhe zoti Fandi në fakt, që tjetë edhe personi përfaqësues në Angli në konferencën e fundit që keni pasur, apo jo, na tregoni pak për konferencën dhe për pozicionin e ri që do keni tashmë. Po, ishte një konferencë, ishte organizuar me kohë në fakt, si donim ta krijonim edhe degën e Londrës, me jise në Londrë ne jeshim të bashkuar me një grup tjetër mjekës që quhet UCAMS, por me jo ka shumë aktivitete se sa AMFE. Unë kam filluar të bashkëpunoj me AMFE që në fillim të Covidit, kur kam filluar Covidit, dhe aty u bashkova me ta duke marrë pjesë në simpozime, në trajnime online, duke komunikuar me mjekët tanë në gjithë Evropën. Ajo që ne kemi thënë gjithnjë si popull, kemi fjalë të urtë, bashkimi bën fuqin, dhe bashkimi gjithë mjekëve shqiptarë të diasporës e krijoi atë fuqinë vet duke ju dhënë njerëzve, duke dhënë kolegëve tanë si dihet, si shkëmbimin e eksperiencës dhe njëkohësisht për të ecur përpara. Kjo ishte gjatë periudhës së Covidit. Mbasi Covidi kaloi, ne u takuam edhe fizikisht në takime të ndryshme në Evropë. Unë mora pjesë në Gjermani dhe në Tiranë në këto dy takime, ku folëm me kolegët, ku folëm edhe me kolegët shqiptarë, sepse pyetjet kryesore në Shqipëri ishin si të ikim nga Shqipëria. Ajo që unë u këshilloj kolegëve të mi, dakord, ne mund të ikim nga Shqipëria, të marrim eksperiencën në vende të tjera, megjithëse unë kam 31 vjet që kam ikur, unë prapë mendjen aty e kam, natyrisht të gjithë kam familje, të gjithë ka jetën e tyre, por duke krijuar një eksperiencë në vendet evropiane, duke marrë një bagazh pune, duke marrë një atë që quajmë kulturën mjekësore, jo vetëm kulturën nga ana shkencore, por edhe në mënyrën se si të sillemi, si të veprojmë, si të komunikojmë me pacientin, atë është mirë që ta sillim në Shqipëri. Mund ta sillim personalisht ose pra ka patur edhe mjek të Shqipërisë, të cilët janë bashkangjitur në këto takime? Po natyrisht, ne ishim në Tiranë në fillim të muajit qershor, ku bëm takimin e Tiranës, ishte një konferencë, ishte një pjesëmarrje shumë të madhe, u bëdhe në Kosovë dhe në Maqedoni, mbas asaj, ku kishte si mjek edhe student, ku folëm për shumë probleme shkencore, për probleme mjekësore, kurse jashtë temës, kur jashtë konferences, gjitha pyetjet e studentëve, sidomos ishin si t'ia bëjmë që të regjistrohemi të vim jashtë shtetit, Anglia apo Gjermani.